Veç a je si je? Allah razë, Allah shushi e burë si je. Je ti si je? A je mirë? Ta jeni mirë? Nomri jem krejt. Qysh po kalon? Mirë, mirë. Ti më nole po me të njoh, ty s'po të njoh. Unë jem i zborsit. I zborsit jam. I zborsit? Po. Po më pëlqen mua, më do misioni që pije, po më pëlqen shumë. Faleminderit, Zoti të rujt. Ty jam për përcjelli, më pëlqen vallai do në komentet tua shumë të mira mu, po vetë jam të A po më përcjella? Po, valla, çdo çdo. Do të thonë mirë, a? Mirë. Unë për ty jam me ty. Unë Se unë foli për fe edhe për këm. Po foli shplut, jo me dorza. Pa u bo më fol shplut, populli me zveti, politikan, nuk bëhet mirë kurrë. Sepse të vërtetën të. E me këto politika të sodit, s'kemi pa ditën e bardhë, sepse pe shkelmi gjakin e dëshmorëve. E kemi harru masakër, e kemi harru krejt. E, tash dikush do të shajnë, unë nuk jam kum pa, po për që shajnë me Mulla Bekir Halimin e kemi dhonë përgjegjen pe Shkupit. Na nuk jem që shajmë se jem musliman edhe jem shqiptar të pastër. Ata që shajnë e kanë për veti, edhe nuk lutun ke, po ishalla Zoti përmirëson, i rregullon. Emnin qysh e ki? Ramush. Ha? Ramush. Ramush, faleminderit shumë. Hajde. Zoti të rujt. Nesim Haradini që po e ofendojnë shqipfolësat me argumente të të rreme me falso, jemi në mbrojtje të tyre, edhe në mbrojtje të shtetit Kosovës. Njëri për lirinë e sotme me.